Nëse nana të ka majtë në bark nën muj, baba të ka majtë në shpinë tën jetën. Nëse nana të ka mësu me ecë, baba të ka mësu edhe masi të rrëzohesh qysh me ecë. Nëse nana të ka mësu me hangër bukë, baba të ka mësu se qysh me pru kafshatën e bukës. Nëse nana u kujdes për ty, baba tën jetën n'mendje të ka pas. Nëse nana të ka ledhatu e të ka përqafu, Baba është ai që të ka majt në dorë e ka pas qef me të ngrit e me të qitë përmi emrin e tij. Nëse nana është ajo që ty e ka ditë se kur je umtu e kur je e shtu, baba të ka mësu qysh m'i pru bukë edhe nanës edhe babës. Ky është baba.